Infeksionet dhe antibiotikët mund të çrregullojnë mikroflorën e zorëve dhe të shkaktojnë diare dhe probleme të tjera në stomak. Zgjidhja është ProBalance, probiotiku inovativ për një balancë digestive dhe një imunitet të mirë. Kurse për më të rinjët tanë, këto është ProBalance Baby, një kombinim unik i probiotikëve dhe vitaminës D3. ProBalance, partneri juaj probiotik për terapinë me antibiotikë.